Po mendoj që kjo ka qenë porosi e Bishës. Ti po mendon që Bisha ka gisht këtu? Ajo zoja jote ka kryt kogjej punë të madhe. Ato se kish ka plumi heq. Qështë? Pre këtu i ki prej Venerës. Për mësë marë deri të burgu duhet që. Kelë mërë me thirë. Unë me thirë dërdanin i këmërë shuj. Qëtëso, bre, qëtëso. Qëka e busa nërmës, qëtëso? Qika jemi shtacion? Mërë ti qeni për i qeni të mërë. Shep, shep, qëtëso. E poshë. E poshë. Burat e malit nuk e kanë kështu.